Si të dukon ceremonit sot, Esmeralda, si fillim, para se të kalojmë me pyetjet tjera? Ceremoni, nuk mendoj se i shkonim për 7 ngjarje së madhe. Madhe dhe 25 vjetorit. Po të shikoje... Qëfar duhet kishte tjetër? Po që tek personalitetet e pranishme. Lord Robertson ish zyrtari më i lartë që mori pjesë, ndërkohë që nuk kemi asnjë nga ata që kanë kontribuar dhe vazhdojnë të kontribuojnë për pavarësinë e Kosovës, pra në nivele të larta, as nga Shtetet e Bashkuara, as nga Britania e Madhe, as nga Bashkimi Evropian. Kishim William Walker, ish pra ambasadorin OSBE-s, kishim ish presidentin Stipe Mesic, pra këtu ish presidentën e Zvicrës, këto ishin personalitetet më të larta dhe kam përshtypjen që edhe sot shihej kjo përplasje që Kosova ka sot me ndërkombëtarët, edhe me Tiranën zyrtare, ishte presidenti, por të paktën siç ka bërë të ditur zyra e Kurtit, kryeministri nuk ka pranuar të jetë sot në kryeministri shqiptar, në ceremonitë zyrtare. Të paktën sipas zëdhënësit të qeverisë së Kosovës ka qenë i ftuar dhe nuk ka marrë pjesë, por ai ishte dy ditë më parë në një ceremoni që përkujtohej ish presidenti Ibrahim Rugova, me gjithë meritat e jashtëzakonshme që ka Rugova ndonjëherë, një njeri që ka refuzuar të flasë në parlamentin e Kosovës dhe t'i përmend emrin nuk mundet të jetë në një ceremoni enkas për zotin Rugova dhe të flasë për të. Ndërkohë që nuk kishte asnjë ceremoni, asnjë aktivitet për ata që po flasim ne për komandantët që janë sot në Hagë, të cilët i ngre dhe i ulë sa heri duen në, si nevojët politike ditës, edhe të rabës edhe abdigjikut, pra na jenë... Po, absolutisht po, e kuptoj, po përstisht, po e them në përgjigje të pyetjes, po e them nga pjesa e Ramës që mendoj se sot duhet ishte në Kosovë, sot duhet ishte në kratë Kosovës, sepse nga ne... Si është vendi bët dhe ku vendi thot populli. Nga njëra anë ne kemi një Serbi e cila ka mbledhur gjithë serbët në Beograd, tregon dhëmbët Malit të Zi, Bosnjë-Hercegovinës, Kosovës, të gjithëve. Nga ana tjetër ne kemi dy kryeministra që në çdo moment thjesht shfaqin protagonizmin e tyre personal dhe ky protagonizëm është një përplasje mes njëri tjetrit që është ajo kam shtypjen që i shkon më për 7 Serbisë sot. Kjo që pëndodhë. Dhe do ndalemi aty tek raporti midis dy kryeministrave, pa tjetër në pjesë të dytë.